Kryeministri Edi Rama ka reaguar sërish për situatën e krijuar në pikat kufitare me Greqinë, duke ju kundër përgjigjur të gjithë atyre që gjatë ditëve të fundit kanë bërë përgjigje se qeverinë për ato që po ndodh në KKVI e Kapshtic. Në një sqarim në rrjetet sociale, lideri i mazhorancës ka sjellë në vëmendje rastin e kufirit greko-bullgar të Kulatas, ku radha dje ishte 5 km, duke vënë në dukje se masat kundër pandemisë së koronavirusit kanë krijuar situata të paparashikuara. KKVI-a nuk është as ndonjë përjashtim në këtë kohë të mallkuar dhe as ka ndonjë lidhje me ndonjë qasje sjellje antishqiptare të fqinjve tan. Për më tepër pastaj, titurë qeverisë e shtetit shqiptar pse Greqia ka vendosur një regjim të ri kufitar në të drejtën e vet dhe jo vetëm për të huajt, por edhe për vet grekët, është realisht e tepërt. Kryeministri ka theksuar se kjo situatë nuk lidhet me asnjë mosmarrveshje me Greqinë. Ama në këtë rast nuk ka asnjë arsye për të rënë grekut dhe me palën greke kemi qenë e jemi non-stop në komunikim. E ata kanë bërë e po bëjnë çfarë munden për të lehtësuar lëvizjen, ndërkohë që kanë marrë vendimin të testojnë me tampon çdo kënd shqiptar, anglez, amerikan, kinez e madje edhe grek që hynë në Greqi. Ne Shqipëria nuk besojmë se tamponët në kufi për ata që hynë në vendin ton kanë ndonjë efekt real në luftën kundër Covidit, dhe si ne ka plot shtete që nuk besojnë në këtë strategji. Por ama ka dhe plot shtete që njësoj si Greqia kanë zgjedhur këtë strategji. Shefi i qeverisë Rama ka hedhur poshtë edhe kërkesën e presidentit Meta dhe të opozitës për të kryer falas tamponin për qytetarët që presin të kalojnë kufirin. Tani çfarë të bëjmë ne? Sipas patriotëve që nga llogoria e Facebookut gjuajnë grekun e duan të na djegin të gjallë neve, mostrat për situatën në KKVI. Ne duhet të bëjmë thjesht dhe vetëm atë që kemi bërë e po bëjmë. Asistencë përmes forcave të ushtrisë, urgjencës kombëtare, strukturave vendore. Me gjithçka mundemi për njerëzit që po sfiliten në atë karvan raskapitës dhe komunikim në vijim me palën greke në të gjitha nivelet. Tani më ata janë të angazhuar me tre turne për të lehtësuar kalimin. Në të gjitha reagimet e tij, shefi i qeverisë Rama ka përsëritur se problematika krijuar në pikat kufitare me Greqinë është pasojë e masave të marra ndaj koronavirusit, duke kërkuar mirëkuptimin e të gjithë atyre që janë të detyruar të presin në radhët kilometrike.